6 ministrat e jashtëm të Ballkanit Perëndimor do të takohen këtë të hënë me homologët e tyre të Bashkimit Evropian në Bruksel. Gjatë takimit pritet të diskutohen situata e sigurisë në rajone dhe më gjerë dhe bashkëpunimi me zblokut dhe vendeve të rajonit në fushën e politikës së jashtme dhe sigurisë. Në ndrejtimin e takimit do të jetë shefi i diplomacisë evropiane, Josep Borrell. In order to show Gjatë takimit do të theksohet se rajoni është shumë i rëndësishëm për ne, do të diskutojmë propozimet e fundit të Komisionit për zgjerimin që insistojnë në nevojën për zbatuar grupimet e kornizës europiane. Disa vende nuk janë në të njëjtën linjë me politikën tonë apo dhe me sanksionet. Takimi zhvillohet disa ditë pasi Komisioni Evropian miratoi dhe publikoi paketën e zgjerimit dhe raportet vjetore të progresit. Në to vlerësohet bashkëpunimi dhe koordinimi veprimeve të shteteve të rajonit me BE-n në fushën e politikës së jashtme, me përjashtim të Serbisë dhe në një mas edhe të Bosnjë e Hercegovinës, pasi këto dy vende kanë nivel më të ulët të përshtatjes me qëndrimet e BE-s në fushën e politikës së jashtme. Shtetet e tjera, sikurse Shqipëria, Malizi dhe Maqedonia e Veriut, kanë një përshtatje pothuajse të plotë me qëndrimet e BE-s, përfshirë edhe sanksionet ndaj Rusisë për shkak të pushtimit të paprovokuar të Ukrainës. Po ashtu takimi vjen pas publikimit të paketës së re vjetore të zgjerimit dhe planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor prej 6 miliardë eurosh për periudhën 2024-2027.